Temperaturat ekstreme që përkalon vendi ynë fatmirësisht nuk kanë ndikuar tek të sëmurët tumorial, ku në repartin e shërbimit paliativ dhe kemioterapisë në Spitalin Rajonal të Shkodrës është ulur ndjeshëm numri i vizitave. Mjekja onkologe Daniela Bega thotë se një ronjë e tillë vjen si rezultat edhe i ndërgjegjësimit të njerëzve për të kujdesur për shëndetin, duke shmangur daljet në orët e pikut. Gjatë këtyre 3 muajve, gjatësinës së verës, numri i rasteve që janë paraqitur në kujdesin paliativ është vënë që ka një ulje. Më tepër janë paraqitur rastet që kanë nevojë për një konsult, më tepër jo për rastet sepse pacientët që marrin kujdesin paliativ, fakti që gjatësinës së verës dhe temperaturave është një faktor që ndikon përkeq në gjendjen e tyre shëndetësore. Kështu që numri i rasteve që paraqiten gjatë 3 muajve të verës vjet re që ka një ulje. Kurse për sa i përket konsultave, numri i rasteve është i rritur dhe normalisht ne kemi dhe konsultën me mjekun specialist dermatolog, kështu që janë këto konsultat e përbashkëta. Në momentin që vjet re diçka që një problem i lëkurës, atëherë bëhet një konsultë e përbashkët midis mjekut të lëkurës, dermatologut dhe onkologut. Vjet re një ndërgjegjësim lidhur me për shembull sa duhet të jenë këto faktorët mbrojtës, për kremrat mbrojtëse duhet ai faktori mbrojtës ose lidhur se kur duhet të ekspozohen ndaj rrezeve të diellit pra janë ato periudha kohore, domethënë para dite deri në orën 10 edhe mbas dite mbas orës 5, ndërkohë që nga ora 10 deri në orën 4 duhet të evitohet dalja në diell. Mjekja Bega vjon apelin e saj për kujdesin që duhet treguar në javët që kanë mbetur, pasi do të vijojmë të jemi në ndikimin e temperaturave të larta. Gjatë sezonit veror ajo që është më shumë problematike, mund të themi që janë rastet për sa i përket problemeve të lëkurës dhe prandaj ata duhet të jenë të informuar se nga çfarë ata janë të rrezikuar nëse ekspozohen në këtë periudhë mbas orës 10 deri në orën 4 mbas dite. Pra se sa të rrezikshme janë këto rrezet e diellit dhe prandaj se si duhet të mbrohen, se si duhet të parandalohen këto problemet e lëkurës. Sëmundjet tumorale konsiderohen të dytat pas atyre kardiovaskulare për shpeshtësinë dhe rrezikshmërinë e tyre. Deri tani numëron rreth 14 milion raste të reja dhe 8.2 milion vdekje në mbar botën.